5, o Edi, mënyra se si u psuan golat është që të trishton se Anglia 5 gola i bën dhe Hungarisë. Po natyrisht para na dëshpëroi para qytetit Ajoni ose na do të thonë që Lenci duhet bësh dhe një llogari tjetër. Për 30 minuta do të thosh 4 gola në këtë radhë. Hungaria vetëm Shqipërinë nuk ka luajtur. Ishte Hungari tjetër me Anglinë, ishte Hungari tjetër sot. Po tjetër me Polonisë se fitoi dhe sot. Edhe me atë se Hungaria ishte Armenia e grupit së radhë, por do të thoya këtë. Ajo që shqetëson është pse bie në atë batalë kombëtare, pse është bie aq poshtë. Pse sot me 11 metër, a gjen dot që të mundim vendin 155 në botë? Kjo sot më pastaj ishte ndeshje që pastaj kjo është rasti i tretë me Andorën. Një herë kemi inauguruar në 2000 çashin ku ka ardhur ky staf qeverisës, na ka mundur Andora 2-0, asnjëherë s'kishin fituar në zyrtare, asnjëherë s'ishte luajtur në atë stadium që ishin gjithsej 7 veta, 10 veta. Dhe kështu inaugurua karriera dhe sot po mbyllet karriera kështu. E do të thoja që kjo mënyrë lojës, si shtun kombëtare kështu me Andorën, të kujton mënyrat e lojës kur neve përgatitemi për të qenë njëra. Shiko Gzim. Edhe ka një ironi. Nëse me të vërtet është dyshimt. Po ai froni roli i këtij trajnerit të reja, do të thoja që ka një lloj koincidence fatale. Edhe kur erdhi Reja, tradhuan Panuçin në ndeshjen me Turqinë. Po. Tashti shin çan niveli lum kombëtarja që të hapet goja madhe dhe të thonë që fajin e ka trajneri Reja, shiku ka zbrit kombëtarja. Pa ai që i përzgjedh trajnerët, nuk merr përgjegjësi fare që neve gjithmonë fjan shija e fundit përfitimtare na del që trajnerët s'kan bërë mirë punën dhe hedhin iden tani që të na vijë trajner shqiptar. Se tani? Atëherë po na erdhi një trajner shqiptar, atëherë duhet na vijë presidenti huaj, mbasi ti ki duka. Shqyti, po, që kemi mi pasaj. Jo, për në sport, ke mundësi të vlerësosh rezultatin, ke mundësi të vlerësosh edhe mënyrën se si arrin. Rezultati është pozitiv, si mas asaj që thash në fillim. Natyrisht që mënyra se si u arrit, loja që kemi bërë në këtë edicion, nuk kanë qenë gjitha ato që mund të kishim mundësi, dhe unë besoj për ta përmbyllur me një fjali që ne nuk kemi ditur të bëjmë inferiorin në raport me superiorët, dhe nuk kemi ditur të bëjmë superiorin në raport me inferiorët. Pra kemi qenë pa përgatitur. Pra unë kam përshtypjen, unë kam përshtypjen që potencialisht ne kishim shumë më tepër mundësi, edhe si thua për shumë aspekte të asaj që ne mund gjykojmë natyrisht nga jashtë, kam përshtypjen që në planin teknik përgjegjësia majsa besoj unë i takon stafi teknik i cili në shumë raste nuk ka ditur as të vërë në fushë ata që duhet, nuk ka ditur as të na japin e mundësinë të gjykojmë objektivisht pse këta luajn dhe nuk ka ditur të na bëj pjesë të vlerësimit dhe gjykimit objektiv edhe ne që jemi jashtë ose disa hapa larg kombëtarës. Kjo ka bërë atë që unë besoj që publiku në përgjithësi nuk ka qenë shumë pranë kombëtarës me aq sa ishte me kombëtarin e Debiazit, nuk ka qenë pjesë, nuk ka kuptuar dot veprimet. Jo, para dhe në Polonin i kishte delir, Jo, unë po them, nuk ka kuptuar dot zgjedhjet. Domethënë, ne shikojmë një informacion dhe po ky pse luan, ky pse s'luan. Dhe në çdo ndeshje ka qenë pak a shumë kjo. Që nuk kemi pasur asnjëherë të qartë se pse është kjo, kjo performancë dhe pse nuk është kjo. Unë për shembull e di sigurt që Broja në momentin që u lan tribunë të nesër do ikte. Të nesër do ikte, kanë ndikuar individ brenda futbollit, po jashtë kombëtarës që i kanë thënë nëse ikse është gjynaf. Pra, no e që ti çon. Ka zëra edhe për debat, që ka pas debate me trajnerin. Do ka shkuar i ati ta marrin nga kombëtarja. Ka shkuar ta marrin nga kombëtarja. Është flas gjëra që Sa tregon kjo? Kjo tregon që mënyra se si janë menaxhuar lojtarët, mënyra se si është menduar për të futur në fush ata që duhet të ishin më të mirë ose që e përsis, ne të japim mundësi të tonin po, ka drejt, edhe sot mund thuash, për shembull, në momentin e saktuar që pse ky dhe jo ky. Kjo është një, kjo që sapo na thënë, atë na na thënë super live. Vetëm ka një gjë. Ai shkon te kombëtarët për të marrë djalin për të dorë. Ai ishte nisur, po them, bile nuk ka rëndësi se cili nga prindit, po ishte nisur për ta marrë djalin me vete në Angli. Për shkak sepse u lan tribun. Po. Dhe pastaj po ky person në ndeshjen tjetër po gjimoi. Ndeshjes me Polonin. Këto janë nuk ngelet ke Edireja. Neve kemi me gjithë trajnerët e huaj kemi bërë eksperimente. Asnjëherë njerëzit nuk kanë kuptuar dot se kush është tyra e lojës, ekipi i tyre dhe kush është formacioni i tyre. Jo, nuk besoj se është kështu. Eksperiment Debiazi. Debiazi nuk ishte kështu thonë. Po Debiazi, çfarë na ka bërë Debiazi na? Ka bërë dhuratë më të madhe. Fali Rashicën Kosovës. Si edhe duhet të parë profesionistë këtu. Tani kjo thon ka Riati. Po disa prindër e kanë kapur Debiazi. Kishte Debiazi ka kapur Panuçin. Kjo ka ndonjë që mbas Polonis, ha. Ato të tjerat përpara, Oto Barç këto. Historia e prindërve këta kanë marrë futbollistët. Është tribun. Është e vjetër, nuk është argument kjo. Pastaj do i thoya një gjë tani. Po, më the që kanë hyrë në mënyrë inferiore me të mëdhenjtë edhe superior me të vegjël. Jo, nuk kanë ditur të jenë inferior me të mëdhenjtë.
Ja do të them. Po zgjim, gjojë se di që do ta nxjerrësh aty ku do ti, po më kupton çfarë thash. Thash, nuk kanë ditur të bëjnë inferiorin me 10 dhe superiorin me 20. Po pse çfarë bëri me Anglinë ajo që u tregoi superior me Anglinë? Çfarë bëri? Po kupton çfarë them. Po do e kuptova. S'ka ditur të bëjnë inferiorin me Anglinë. S'ka ditur të bëjnë inferiorin. Po inferior më ishte. Nuk ishte më inferior, inferior. Siç ndonjë sot Andorra mbrapa. Po ti ku qëndron Kleçka? Kleçka qëndron këtu. Kush ai e blejën? Tani e treja, të thot para njerëzve që ne të shumë nga nuk të gjejmë dot. Nuk të gjejmë dot këto. Kjo është tash. Po të mos tani. Po dëgjoj më mua. Po analizoj atë që shoh, jo atë që më ndodhi. 1 minutë. 1 minutë. Atë që më ndodhi se do të thosh. Trajneri on. Trajneri on para ndeshjes. Po. Para ndeshjes do të sulmojmë Anglinë, do bëjmë surprizë. Po, po dhe sulmoj. Mbas ndeshjes shkon ke gazetarët dhe i thotë, a njëfti kush është Anglia? Po, pra, po, këtu po thasë. Dhe një kush është Anglia. A ta talën më burë. A i ka mbështetjen e presidentit nga mrapa dhe po fletë që atë detë.